e pam të gjithë një operacion me forca italiane, forca shqiptare. Tani, ajo nuk ishte në një konkretizim i rëndësishëm i strukturave ndihmore shqiptare. Në këtë rast na tregojë, na u tregua sërish si në rastet e tjera që italianët sillin materiale të gatshme në Shqipëri dhe Shqipëria ka detyrë vetëm të ekzekutojë, por nuk e dim nëse i ka ekzekutuar siç duhet të bashkëpunim se janë operacionet shumë të nëzju e mbani mënd operacionin shpirti, që ishte shumë pompoz në vitin 2021 gjashëm me këtë, ku për nga ana italian dhe u sol të emrat e prokurorve të spagu sot, e prokurorve të Vlorës, të drejtuesve të lartë të policisë të Vlorës, që paradoksalisht me materiale që kishin sjellë italianët, ata duhet të ishin pjesë një grupi strukturuar kriminal, po çfarë ndodhi? Emri prokurorit që është në detyrë sot i spakut, nuk përmëndet materiale shqiptare me gjithë se përmëndet në tre raste nga tre nga bashkëpunëtorët e drejtësisë italiane. Për zyrtarët e lartë policisë, nuk ishte undryshu akuza para pak ditësh nga pjesëmarrja në grup të strukturuar kriminal në shpërdorim detyre. Fletë për ata të Shkodrës. Po flasë për një grup ku ka bërë bujë në Itali, rasti i trekëndshit, Çorovod, Vlorë, Bari, i cili kontrollonte, menaxhonte, kultivonte, trafikonte cannabis sativa gjatë viteve 2014-2016 në Itali, ku ishin përfshirë dhe zyrtarë të lartë të këtij vendi dhe njerëz të afërt ministrit të brendshëm. Por kjo dosje paradoksalisht sot më të akuzuar janë ata fshatarët e lodhur të Skërparit, të cilët dhe po e vuajnë pasojën, të cilët kanë kultivuar, dyshohet kanë kultivuar, se sa ata zyrtarët e lartë të cilët e kanë favorizuar apo kanë përfituar materialisht nga kjo veprimtari kriminale. Dhe në këtë rastin e fundi që ishte dje, për t'ju kthyer pyetjes tuaj, unë mendoj se gjithë materiali ka ardhur lokum nga italianët dhe nga Eurojusti, të cilët janë shumë të interesuar që këto linja trafiku të ndalohen dhe të parandalohen cilësisht. Kjo është konferenca, po kështu në gjashëm kemi patur dhe operacionin Shpirti në 2021, me kaq pompozitet, me punojës policie, me drejtues policisë hetimore, kriminale. Kjo është si që bëjnë italianët, jo vetëm konferenca për shtypë, po dhe lidhjet direkte kur dalin, rështojnë karabinier nga mbrapa e tjerë dhe bëjnë ndjesë për takës. Jo, jam, më thonë, dhe pastaj këtu, pastaj akuzat në Shqipëri përfundojnë në fiasko. Kë përfundojnë në fiasko? Përfundojnë në fiasko për ata organizatorë dhe financuesit e veprimtarisë kriminale. Se këto, besoj synimi i spakut, si institucion, mendimin tim është godas financimin dhe ata bosët e mëdhej të kultivimit. E patë çfarë po ndodh me Shkodrën? Me qarkun Shkodër, nxjerrin masa sigurie prokuria Shkodrës për përkrahje të autorëve për shpërdorim detyre për drejtuesit e lartë të policisë Shkodrës, apo jo? Por jo për arreste të këtyre zyrtarëve. E dini çka ka ndodhur 2 vjet më parë në Shkodër? Grupi strukturuar kriminal 15 veta në Puk, në Mirdit, Fusharrës, Gjexhan, ishin pjesa më e madhe tyre ishin fshatarë të lodhur, e po e përdorin jargon, ku me shpia të viteve 70-80 dhe këta që e nga krerët e grupeve kriminale që do godas pagu në Puk dhe në Mirdit, ndërkohë ju e mbani mund, 6 muaj më parë, 1 vit më parë, Berati, 90 vetat kapur në parcelat dhe në serat e drogës në Berat, dhe akuzat për ta ishte kultivim i kanabisit në bashkëpunim, nuk ishte organizat kriminale, grupi strukturuar kriminal, kur rolet ishin të ndara qartësisht aty. Dhe në atë rast, ditë çfarë ndodhi, 3 muaj më vonë prokuroria dërgon çështjen spakut, sepse thoshte nuk mund ta mbaj unë këtë çështje. Është grupi strukturuar kriminal dhe 5 ditë pasi prokuroria Beratit ja dërgon spakut për kompetencë, gjykata e apelit Vlorë i liron të gjithë të arrestuarit, të gjithë i lën në detyrim paraqitje dhe 3 prej tyre në arrest shtëpie dhe njëri vetëm arrest në burg. Kjo është drejtësia që duam t'i tregojmë, ky është shembulli që duam t'i tregojmë. Aty në Berat ishin financuesit, organizatorët dhe mbështetësit ishin politik, me mbështetje politike në qark, me mbështetje të drejtuesve të lartë policisë, me mbështetje në prokurori
dhe që financimi vinte nga bosët që ishin në Itali dhe në Belgjik. Dhe aty u liruan gjithë, kurse në Pugë dhe Mirëdit, që janë vetëm me përgjime 9 prej 15 të arrestuarve, vetëm me përgjime. Dhe 2 të mitur, njëri prej tyre, kishte bërë operacion zemrat në atë periudhë, që nuk e lidh as përgjimi, se prokurori e di shumë mirë që përgjimi nuk është provë. Nuk e lidh as përgjimi me parcelat e drogës, e kanë nxjerrë nga shkolla, e kanë detyruar, e kanë arrestuar dhe tani është në arrest shtëpie. Dhe ky është standardi që do t'i tregojmë qytetarëve, kjo është ajo që ne duam ky është vullneti për të goditur krimin organizuar, duke arrestuar fshatarët. Kjo bën një pyetje shpesh kur domethënë bashkë është era parë në program, por kur dëgjoj edhe kolegë të tut, më shkruan një përshtypje era parë që po të pyes Eugen për këtë. A është ndoshta më lehtë kështu si kanë ardhur punët të arrestosh nga politika sesa nga financuesit e trafikut të drogës? Jo, si kanë ardhur punë. Nuk është Spartaku era parë që e thot këtë gjë që ne kur vjen puna për hetimet të këtyre për masave, ne na i sjellin gati dhe skemi çau bëjmë. Shpjegoj diçka të së pari. Në sens, në parimin e përgjithshëm që Spartaku. Më fal se ke qenë drejtues i krimeve të rënda dhe ju, një nga gjërat që keni bërë të paktën krimin e rënd deri në farmacë e keni luftuar. Atë kishit kompetencë, dakord. Për sa i përket momentit të parë që shpjegon Spartaku, jam dakord në përgjithësimin.